Përshëndetje miq. Mirëse erdhët në Pasion Kuzhine. Receta e ditës së sotme do jetë e përgatitur. Do përgatisim një supë me perime. Është pa mish, por e pasur plotë për plot vlera ushqimore. Është supë që nuk zgjat më shumë se 30 minuta. Shikojmë të gjitha procedurat rradh. Ktu kam perimet. Kam një qep, e grim qepun, jo shumë holl perimet, sepse të gjitha në fund do t'i kalojmë në frullator. I presim në këtë mënyrë vetëm që të zbuten pak më shpejt. Kemi 2 deg meselino, i bashkojmë me qepën, një presh mesatar, është vetëm pjesa e kërcellit të preshit, pa gjethe, i bashkojmë të treja bashk dhe i vendosim në tenxhere. I shtojmë pak kryp, gati 50 ml vaj ulliri, do t'i vendosim kapakun dhe direkt dhe në zjarr. Ne do merremi me prerjen e perimeve të tjera. Kemi 2 karota mesatare. I presim dhe karotat në kubik. Si e thash dhe më parë, nuk do t'i presim shumë moll, sepse perimet në fund do kalojnë në frullator. Prem dhe 2 patate, 2 pancar. Miri pancar ta pastroj pak më vonë. Dhe kemi lakër të bardhë, nuk e peshova, por është mezi një lakre, pasi gjithet i kam përdorur për salat. Qepa me selinon dhe preshin kanë marrë një zbutje, është momenti për të shtuar perimet e tjera. I shtojmë të gjitha perimet radhë. Nuk do ndihet në këtë gatim asera e lakrës dhe as aroma e pancharit. Për të gjithë ata që nuk e pëlqejnë aromën e tyre, i shtojmë pak kryp, i grim piper të zi, i bëjmë një përzierje, do t'i shtojmë dhe 2 gjethe dafine. I vendosim kapakun, i lëmë dhe 5 minuta. Do i përgatis në 2 ngjyra supën, ndaj në një tenxhere tjetër do zjej 3 patate, thjesht do t'i zjej me ujë, të mbulojmë patatet me ujë dhe i vendosim në zjarr. Vendosim në zjarr dhe i zjejmë për 20 minuta. Edhe perimet ranë nga volumi, është momenti për t'i mbuluar me 1 litër lëng mishi. Në munges të lëngut të mishit, fare mirë mund të shtohet dhe ujë. I zijim për 20 minuta. Pas 20 minutave kanë zirë dhe patatet dhe perimet me panxar. Do t'i kthejmë të gjitha në krem. Në blender shtojmë një gotë 250 ml shë me qumësht. Në fillim do kthejmë në krem perimet me panxarin duke i larguar gjethet e dafinës. Lajmë blenderin dhe kthejmë edhe patatet në krem. I vendosim sërish në tenxheret e tyre. I shtoj një lug të plot me gjalp, gati 100 ml me qumësht duke parë dhe konsistencën e supës. E rregulloj me kryp, i grim piper të zi, nuk mungon arra muskat. Pasi i hodhëm të gjithë përbërësit e vendosim në zjarr, do t'i zijim për 5 minuta. Rregullojmë supën me panxhar me kryp, piper të zi, ka marrë dhe lëkurën e gjysmës së një limoni. Aroma e limonit e bën tepër të shijshme këtë supë, largon çdo aromë të lakrës dhe panxharit. I zijim 5 minuta. Dhe më pas i largojmë nga zjarri duke i shërbyer të ngrota. Është shumë e rëndësishme servirja. E përgatitur në këtë mënyrë, është jo vetëm e shijshme, po dhe e bukur kur e shikon. Pas i vendosim supën me panxhar, vendosim sipër supën me patatet dhe qumshtin, pak vaj ulliri sipër. Dhe për gati 30 minuta ne përgatitëm këtë supë. Në familjen time askush nuk i thot jo,
supës së përgatitur në këtë mënyrë. Kjo ishte dhe receta jonë për sot. Faleminderit që më ndiqni.